8 qershorit rrezikohen seriozisht. Si rezultati i mungesës së vullnetit politik të mazhorancës aktuale dhe të leadershipit saj Sali Berisha, me piksynimin e vetëm manipulimin e rezultatit të 28 qershorit. Partia Socialiste Shqipërisë ka kërkuar dhe vazhdon të kërkoj që këto karta të jepen falas. E në dhënd që qeveria të miratoj propozimin e bërë nga subjekti jon politik, ajo i përgjigjet asaj me gjysmë lehtësirat që më shumë e komplikojnë dhe më shumë e vështirësojnë procesin se sa e zgjidhin atë. Çfarë lehtësire është kjo që ti thuash qytetarit, shko apliko, paguaj 12.000 lekë dhe pastaj unë do t'a rimbursoj,